ndëruam njëri tjetërim për gjithë shka. Ky moment me gjasë e bëri ndryshimin e madhë në bindjet që Vjosa Osmani kishte për Albin Kurtin. Ish kandidatja për Kryeministre e Lidhjes Demokratike të Kosovës, më herët ishte shfaqur shumë kritike për rivalin e saj që pati dalë fitues në garë, me një dalim një fort të madhë në vota. Ate kishte cilësuar si sozit të Hugo Qavezit dhe si mos njohës të shtetit të Kosovës. Më pas lë dëkë e vetë vendosje do të qeverisnin bashk për vetëm 50 dit, e Osmani e përjashtuar nga partia e vazhdoj afrin me Kurtin. Tani një vit më vonë, kur edhe rilidhe aleancë me të, po pranon se është penduar për gjithë shka që kishte folur më herët. Madje po akuzoni shpartin se janë bushimendje në të botë. Nuk është që kam pasur ndë një kontakt që tani hija mirë, zotin Kurti, dhe më duat të pranoj që është që kam pasur edhe unë, para gjykime të shumëta, duke u bazuar në ato konstruksione që ndërtoheshin uh, në partin ku isha. Ta shkurgarojmë bashkë në zgjedhjet e 14 shkurtit, Osmani ka mendimet më të mira për liderin e levizjes vëtë vendosje. Ta njohë më përsa afërmi dhe ta kuptoj më përsa afërmi uh, gjithë qëlimin e ti të mirë për vendin tonë e mbi të gjitha për qytetarët tonë. Por kandidati aktuali i ldk për kryeminist, Abdullah Hoti, thotë se kështu Osmani po i mashtron qytetarët, vetë se nuk do të ketë sukses. S'kam dash, më thonë ashtu po. Në kancion edhe është dash Kjo nuk është mënyra se si del para qytetarëve me kërku besimin e tyre. Kjo është mashtrim klasik. Deklarata e kandidatës për presidente kanë nxitur edhe kreativitetin për sarkazëm në rrjetet sociale. E kam paragjikuar Mercedesin, por isha e ndikuar nga Volkswageni. E kam paragjikuar Dimrin, por isha e ndikuar nga Vera filozofinë e doktor Rugovës. Shpër... Ndërkohë nuk dhjetë nëse edhe bashkëpuntori Osmanit, Donika Gërvala, ka ndërruar qëndrim për liderin e levizjes vetvendosje. por më 2014, në një intervjist në emisionin Rubikon, kishte thënë se gjua që përdor kurti ja kujton kohën e komunizmit në Shqipri, sistem kë që u dhjiqen nga Enver Hoxha. Në referendum gjithë popullor, kur shumica popullore, bëtë shumis parlamentare...